Shiko, unë nuk e kam ditur që e kisha. Kam pasur gjithmonë pasion për librin, pasion për të, për historit, ose kur lexova, nuk janë botuar akoma, kujtimet që ka shkruar Gjagjinasho, a i mendon që fillesat e dëshirës e ti për të shkruar i ka tek i me gjyshe që është tezja e ti, ato kanë jetuar një shtëpi dy motrat edhe i kanë rritur gati fëmijët bashkë, dhe gjyshe e i me tregon të shumë bukur, kishte një orator i të jashtëzakonshme, dhe i mbante njerëzit, shkonte në një shtëpi për 5 minuta për vizit, dhe fliste 2 orë, dhe unë do njëherë më duket si kur themo zotet e prova u brasi urania i lodha njerëzit, por Nasho mendon që dëshira e ti për të shkruar dhe për të treguar histori ka ardhur nga i me gjyshe. Ajo është edhe një leximtare e jashtëzakonshme, deri në moshën 80 vjeçare vazhdonte ishte antare bibliotekës për të marrë libra. Nuk i mjaftonin deri në moshën 80 vjeçare. Nuk i mjaftonin 1000 libra që kishim në shtëpi apo tek niprit e saj, por vazhdonte shkonte edhe në bibliotekë. Unë kam lexuar statusin